جمعية القرآن جمعية القرآن جمعية القرآن جمعية القرآن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. قال النبي تقن الله عز وجل أتى أفعل من دروري نفريت دين مبا فوليك كوين سلوات تيشون محمد صلى الله عليه وسلم فاميلي ستي شكرة تي وكيت أتول مسلمان بشكن بسوء لبسوء لدو تفسوء لروجا محمد صلى الله عليه وسلم لدو صلى الله عز وجل سبنا بان فجورا وزرت داشو مسلمان جمعتين تندرون Ne jemi duke folur për në muhun alihi sëlem dhe ajo që kanë zjerë për historiku të ti. Dhe ta që i në të të gjuroja e një ndetë në rrëvohë që plasmi për në muhun alihi sëlem dhe në herën e kaluar dhe të rëgotër në ato që në ka të rëgun edhe pejgamberi sallallahu alihi sëlem se ishme të folë për një për cilësive të popullit të muhut e aje ishte zulumi, zulumi pa drejtësia. Dhe tani do t'atë përgojmë, këna njësë edhe në gjumon e kaluar, dhe t'ashtë do t'ka osmi se sa e shëmëtruar është pa drejtësia në Islam. Për këtë arsujet, Allah Azze ve Gjelle ka përmend që popullu i njëhit ka qenë zulum qarë, edhe ka t'ashtë përmes kësa ojna, edhe na me kuptu domin këqia e pa drejtësis. Dhe në të gjumon e herën e kaluar se si mdohet pa drejtësia dhe të gjumë që pejgamberi ka në përgjë një loj pa drejtësia zulum, që është në është i qupi, ose i thuj shirk, dhe është që Allahu nuk e folë. Edhe një loj, zulumi, padrejtësie, që po është në mesë rubit, është mesë rubit dhe Allahut, këto nështë Allahu e folë, ma të kushte që i përmendëm, dhe një loj padrejtësie zulumi, që Allahu nuk e lëshën rubin pa e kusurit, me ato që ka bon dhe i ka bon zulum, ditën e gjukimin. Ndërsa ishme të fërë të kjerë e dyta, dhe e përmendëm që herën e kaluar që ko mundësi në i herë hopët ndë një zullumi kategorisë dytë e që ke gjyroha dhe së rupit dhe zyrtit. Ko mundësi hopët në një vend, kjëlloj zullumi edhe përshka këtë ati zullumi që e bojnë disa njerës, ko mundësi mu godit edhe të tjerë, ko mundësi edhe mu godit edhe njerëzit e mirë. Nëse nuk ju është tërhek vrejtja, nëse muslimanët të tjetë dhe dëvëshmit, nëse nuk janë përpich, menor, qëpë në dorën e tyre të keqen, qëpë në gjuhën e tyre, ose në zemën e tyre, nëse kështu hitë s'ka të gru, atër ka mundësimi godit edhe njerëzit e mirë. Dhe ishme, e vëshë e punas i hyrit, dhe të hadithi ku e lakën, dhe në kaluar, ishme të hadithi të cilën e ka transmitu, Imam Bukhariu dhe muslimi, që vremë për i shoqës pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, Zejnë bint Gjahshit, që të rëgën Zejnëja dhe të. Po e përse i të këtë hadith, me të rëgut tani për njëm për fjallët që është onë hadith, Zejnëja dhe që edhe pejgamberi i shqetsuar në shtëpi, edhe tha, uajdun, lillë arabin i shërin, kari këtë arab, mirë për arabët, për shërin, e kjeqe që ju është afru atyune. Edhe tha pejgamberi se zëmë këtërgën të është Zejnëja, tha jaboni gjishtë edhe kështu, është hopë sërt për e i bendës, ose i bendës që ja ka pas në dreqë,
Dhul Karneni, Jejuqit dhe Mejuqit, një dy fise popull që dolin para kiametit dhe më shkatrime, ja ka pas nëjt një pendë që mësë me dolin. Tha është hopë sot që kash prej pendës. Pe i kamerit moni me gjishtë ashtu është hopë që kash. Zeynep ja tha, oj dhe një zotit, a ko mundësi dhe me këna tashti mu dënu, që kur dolin dhe me nga ta na, edhe mu dënu, kur në mesin, kur në mesin të në ka, njerës të mirë, ka njerës të dëvaqëm, ka njerës të sinqerë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha nam, i dhe këthura dhe khatër. Po, ka mundësi, me dorë dhe më godit, edhe nëse në mesin të në ka njerës të mirë, ka mundësi më godit, edhe të mirë, nëse për hapët e keqja. Nëse për hapët khabefi, është orë në hadit khabef. E ta shumë e do të tregoj pa një të rjanisë për këtu të në vazhdoj, se qëka të ka me thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë fjallën kur për hapët khabefi. Të dhe nështë e përkrejnë që keqja, ama në zbërdimet a jetë nuk dhe që keqja t'ishtë. Po e kom e dikë të sojna, qëka të ka me thonë pejgamberi që pas ka mundësi mi rruk edhe njerës të mirë, kur dhe, kur a kop një zutë, kur t'i dhe një farë, kur dhe njerë për i zutit, mi kop edhe njerës të mirë, për cilin e khabet e ko për cilin e lejpër, atëllën e moja këtë rej në disa fjohë. Disa të thonë që është për qëllim. Në fjohën e pejgamberit, që i ko për dhe njerëzit e mirë, kur dhe denimi kur t'i vjen, për shkak gjinohëve të disove që i bojnë, po mund si mi ko për dhe njerëzit e mirë, e ko për qëllim kur përhopët prostitucionin. Kur përhopët zinoja prostitucionin në një vend, o mund si, me kopë dënin i Zotit, me kopë edhe njerëzit e mirë pastaj, me kopë edhe njerëzit e mirë dhe këto e mbështetën në ajetin që Allahu Azza wa Jalla në surët Nur, thotë edhe khabithat u lë khabithin, u edhe khabithun e lë khabithat. Khabith, a pale në khabith një të fjallë, që fillim e shkë ajet po të akshëni me përthy, përthejet të mirët, me të mirë të qirë me të qia, dhe që kash, për të jetë që ka jetë. Mirë, po, është orë e njëtë e fjodë khabith, në jetë, që ka tha pejgamberi në hadith, që ka tha pejgamberi? Pejgamberi së vëllazëm në hadith tha, nëse përhopët khabethi, khabeth njësë, nëse përhopët në njëve të khabethi, atër i kopët dhe të mirë. Në jetë, Allahu po tërë, e në khabithet në khabithi. Ibn Abbas, mos për shumë për pejgamberi, Mujahidi, në zatsin një Abbasit, se bini një Gjubejri, në zatsin një Abbasit të ashtërë, të abinë. Ta me të noqë, një prekuptimeve të ajetit është zinaqarët me zinaqarët, zinaqarët me zinaqarët. A mi qartëm? Zinaqarët me zinaqarët. Kështu që e qojtëm fjallën khabith në ajet, e qojtëm këta sahabin dhe të abinë, e qojtëm me tjernën zina. Kështu që prej hadithit e pejgamberit ma e shumë e kuptuim që nëse përhopët zinoja me një vend, për institucioni, përhopët, po ma këtë normal me një vend, atër pritët dënimi e kur të vjen dënimi, po si a këtë tërhek vrejtë njerëzit e mirë, kësoj dëpurit keqe, atër edhe njerëzit e mirë i kopë dënimi për shkët për hopjes se për institucioni. Kjo, disto këmë thonë se kur tha pejgamberi nëse përhopët khabefi, e ko për qëllim nëse përhopët martesa bumeru. E të teme të se u të qëqanë, kur martur bumeru s'ko martur. Nëse përhopët martesa bumeru, atëherë nëse si tërhiqët prejtja, prej njerëzve të mirë, prej kur djenë dënimi, o mundësi me i kopë dënimi edhe njerëzit e mirë. Argument që kështu, kërë kanë përshqit këtë fjodë, kërë thonë se Allah asë zëvëzhet në Kur'an, në surët u në ndi e atër, u anë të gjerinahu në në lëkadjeti në leti kënët, dhe në në khabaith. A përë një khabaith, njëta shpejnë. Thëtë Allah kërë fjerë për Nuhën, kërë fjerë për Lutin a.s. Në afët e shpetutëm Lutin. Lutin a.s. e kam beri zutin. Në e shpetutëm Lutin, ishte në një fshat, në një vend që ata dhe prejshin, bëjshin të khabeth. Qëka bëjshin kukullë i Lutit, që ka në një uftër? E po martesë burë me burë. Pra e qëti martesë burë me burë, Allahu, dhe Kur'an. E qëti menë në khabeth. Kështu që martesë burë me burë, e qëti kështu, e rekuptuat për hadithi që e rëmë fillim i Zejnepës,
Që që të pejgamberit që kënë Bukhari Muslim kuptohet që nëse në një vend për hopët martesa bukë me burë edhe nuk i tërhetet vrejtja kësoj heq, zbrat dënimi, o mundësi me zbrit dënimi edhe dënimi mi kohë edhe njerëzit e mirë. Disa kanë tonë që me fjallën e pejgamberit kur i tha Zejnetës, po, po mundësi mu dënu nëse për hopët khabeti e keqja, dhe kisha habet që nësë mi hum, amo habet që pasën ma shumë se një kuptim. Ndërsa, tiso këndon është për qëllim kur përhopët alkoholi. Kur përhopët në një vend alkoholi dhe kërejt ato që ka janë kategorisë alkoholit. E kategorisë alkoholit janë drugat, ashishat, edhe lojët e pinë drugose janë përëshëm, hin në qatë kategori, ju ishtë këtu, drugat, ashishat e me, edhe zhdo njona prej atyne që ta humbë dhe dhije, ku ta përdër që se të humbë dhe dhija, normal, për shpitas, po flasë ku kone lojë, po vetëm se kështë normal, kur përdojë dhe të humbë dhe dhija, hin në qëto të qitu hamra, për rullin e njëjt, kategorin e njëjt, denimin e njëjt e po të drugës. Pra ta është i disa e shpjegotën atë hadithin që ta pejgamberi e shpjegu me ato që nëse një një vend përhopët alkoholi dhe si mutra të soj që i dujnë, atëherë pritët në ordenimi pos që të hekë vrejtja, atëherë po mundësi me i zonë edhe njerëzit e mirë. Argument për që tonë që po i thëtan kësoj fjallës në hadith që u përmend atë jetë Zejnetës, që u përmend ka alkoholi, ku është argumenti? Argument hadithit e cilit hadith e transmetën Imam Tabarani. Iman dhe rëbëtni, shekhu dhe mbërni të hadith ishte vërtet, edhe shuaj për në uti të dhëtë në hadithin që të këmë qenë, alhamdulillah. Dhe edhe këtë hadithi është i vërtet. Të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, el khamru ummul khabaith. Alkoholi është nëna e khabethit, apo edhe një khabeth që përmen hadithin e vërtet, është nëna e khabethit, nëna të këshijave, nëna të balerëve është alkoholi, vërtën hadithi. وَمَنْ شَيْبَهَا لَمْ يَقْبَلِ اللَّهُ مِنْهُ صَلَاتًا أَرْبَعِينَ يَوْمًا E kush për në tërë, Allahu s'kam ja pranu namazin e ti 40 ditë. Fejn mëte, o hi e fi botnihi, mëte me i tëtën gjahilije. E kush vdes, duke pos alkohol në borkun e ti, ka vdek me një vdekje gjahilijet. Ka vdek me një vdekje të ignoronësës. Kuptimi fundit hadithit është, që nëse njëni ka vdek, duke posë në borkin e ti alkohol, dhe duke thonë që alkoholi më halal është alkoholi që apur jesë është opi rushit, nëse të kështu, atër ka vdek në vdekit gjahiljetit, në vdekit kufrit, të mos besim, a i është përgjë hëna për qëtë mund. Allahu në rrën piksona, se ty të të shishmu njëni, të shishmu kajtru, kajtru, ju dhe se halal është, ose halal pak me ti, dhe njaftën që ka është, në po me vdek, me që thonë borkin e ti është kjo, a i vdes, si pa besim do. Të bo halal. Ndërsa nëse se ban, si halal ka vdek me një sjelje të atyre ignorantëve, para se vërë një stjallë. Me sjelje dhe edukot të atyre gjahilje që kanë qenë në ignorantës. Pa jo pjesa por hadithit më tashmë. Si dhe është, ta alkoholi është nëna e khabetit, nëna të këshijave. A e rejnë, njëtën khabet e përmendi hadith një pejgamberi që ta pejgamberi, ka mundësi mu dënu me ordenin një zotë, mu dënu me njerëzit e mirë, nëse përhoqët e keqja, dhe i dhe këtë dhe khabet atje, edhe këtu përdet se alkohol është nëna khabet. Por nëse i përmblirëni, disa përlemoj këmë përmblirë këtu. Ka thonë, e nëse në një vend, nëse në një vend, në një shtetë, në një qëqëri, dikun, përhopën kërejta një këtu. Edhe përhopët prostitucioni, edhe përhopët martesa me dy gjini, martesa me tjetë në gjini, bura me bu, edhe përhopët alkoholi, rritët dënimi, ose nëse si të rritët vrejtja ku të zbret dënimi afeliko, edhe njerëzit e mirë. Edhe njerëzit e mirë. Kjo është zullumi i dytë. Është zullumi i dytë. O, në këta përna pjesë, edhe kjo është zullumi i dytë. Zullumi i tretë, që me të janë ishmi tash, kur për më në gri, vetëm se zullumi i tretë është që Allahu shënë ditën e gjykimit pa u kusëri, ke ajo që nëse një rëb ka bërë zullum rubit të tjetër, njëri me njëri ka bërë zullum një një tjetëri, i ka fërkeq, e ka fy, e ka traftu, e ka rajt, ja ka fynderin e ti, e tjera ka fërkeq, ose i ka mshu, nështë ka edhe ja ka dirë gjopën e ka mbyllë për të drejt,
krejnë këtu e janë zullum tash njëri me tjerë. Ja ka morë tukën e ti, ja ka morë pasurin e ti, ja ka morë vendin trullin e ti, ja ka morë molin e ti, krejnë, të në deret e ti, ja ka morë kopshet e ti, pa të drejt, ja ka morë krejnë që këtu, pozitën e ti, ja ka morë pa të drejt, krejnë. Krejnë që të që i vjen, i vjen që qëtu nuk o mundësi me levizin ditën e gjykimit pa o posërit me zrej. Allahu nuk i rëshën rëkët e ti ditën e gjykimit pa o posërit. Për të kjo është mësim. Mësim që t'i hopi na ato bujen e zemës, vesht e zemës, sytë e zemës, që ku t'flosmi, t'bohmi që shflet i sinqerti dhe i levëshmi edhe muslimoni mirë, që muslimoni mirë e po maspori, e po zemërën, e pastaj gjumën. Që dëmë të dëtë, mëslimoni mi e po kështu, mëspore e po zemën, pasaj e po gjumën, që dëmë të të mëspore e mendën, e kjerë, e logikën, a papajta me thonë në qitë fjohën, apo nuk papajta, pasaj e qëtë gjumës redhët. Aji që është që së mërë veshpër, e që është me cipë për falko të dyftërzis, aji që nuk i tjerë se në tjeshtë, aji e po gjumën para zemës. Që dëmë të dëtë, aji e kjerë. A djeda zek se mofër, e ta një masani, kur i shkëndën e fjolla që nga fundi i denë zemës e zemën nërë për gjumës, e i dhe të, pas nga pasë nga buber, s'ka të ndosh me dhombe, edhe e shetë gabimet masaninë. Këto për e thamë, për shkëm se ta këtu që përmendën, që nga të kina të kujdes që më ku të losmi për një kanë, motëmi, a me folë a më së të folë, kur ta fyrë një kanë, motëmi, me bo zotin e vëtë një këshu dikujnë, apo se një adirë gjokën e ti, kjo pas taj dhe nështë edhe me mëllë. Thërë prej nga nere, sallallallis në hadithin që vjenë prej Abdullahit në Amrët në lasit tërë, edhe muslimu, men selim edhe muslimune, min lisanihi vë jedihi, wal muhajiru men hajaran, men eha Allahu men hu. Thërë prej nga nere, sallallallisem, muslimani vërtit, është aji musliman, që muslimanët të tjerë janë rahat, për e gjumëhës së ti dhe dorës së ti. A mi shokë në hadith? O dhe të ega me dhe sa, muslimani vërdej, është aji që muslimanët të tjerë janë rahat për e gjumëhës së ti dhe dorës së ti, ndërsa muhajgjën, atë muhajgjën e kona ata që ka pasë bosh përmbullje për e mekës të medime. O prej a kërë, për më më këtë shërmbullja, për që përrim shërmbullja. Ta është e për të ega me dhe sa, muhajgjën është aji që i ban hijgjëret. Hijgjëret dhe më thonë me le omësh, i len omësh, ato ndalesa që Zotë i ka bon. O pjesa për dhe një të është në dy sajën, në këtë një muslim. O qka për nëzirë, o dhe qka për nabin hadith, që muslimoni vërtet, do të ketë gjuhën e ti të rahatshme, edhe veprat e ti dhe dorën e ti të rahatshme, e jo me dorën të kërbës qka të vjerandi dhe shpës mujt, edhe me gjuhën e ti me të thonë dhe me të thyrë, qka që kështë rose për një avallar, plët fyrje edhe gjuhën njerit, mos të tamë dhe thyrësave. Mos të tamë dhe thyrësave, së tamë këtë e shumë e shumë e kjeqe, vetëm se thyrësa këtë një për që e këtë një parë që isha po ka thyrësa, ata që thyrën në fejtë. Ka jetë unina thjohër të tyre, vërtet jam të ishtuvese, ndërsa mos të ofmi të tani përmosën e gjërë që nina edhe ma shumë. Të pejgamberi së do dalë e selëm në hadithin tjetë që ka shkëtani ma moslimi, të pejgamberi së thëmë, letu edhe du në rëhuku ke ilahriha, jo me të jame, hatta ju padu në shakil gjellaha, minë shakil karna, tëtë musuban markë, se në ditën e gjykimit, keni një allon hokin një një tjetëri, qka e keni hin hapë, që të fjodë me vepër me thyri, me shikim, dhe me shikim të ahet hin hapë. Edhe këtë që do, kur ti që ja keni hyrë një një tjetën atë, keni me lonë, keni një aty hokin, të pejgamberisëm, ditën e gjykimin, bili atë ditë, të të këtë adit, pejgamberi, i atë ten hokin edhe një dele, e cila ose një kofsh, e cila ka posë brina, edhe në këtë të një e ka therë kofshin që s'ka posë brina. E në ditën e gjykimit, Allah po me të regu se ato mosko, gjdo sen që ti ke thurë dhe ke vepru, ka më të kusurit. Ki më kusurit që e ke një hapë tjetërit, e ke bu zullon dhe patrici tjetërit, të pega me këta di, edhe ka ofshe që ke posë brina, në këtë dënjo që i ke në theve ka qena furta, i ke në theve ato që s'ke në posë brina, Allah edhe ato ka një gjobë. Në kështë argument që dhe ka ofshe në gjobë në ditën e gjykimit, edhe kusuritën, të pega meri tash, Allahu ja këten brinat atyne që s'kën pos, edhe ka me thera të që kën pos. Edhe këtu më kusurit, e që atër e bëni bohën, kur kusuritën në zvejtë ato kopshën, atër bohën dhe dhej, plumën, bohën ato kopshën. Se të sko për në gjenet, bohën dhe i pion. Vetëm se, kur ato bohën dhe i pion që atër pabesin të otrin, ah, janë i të një kulturave,
ai njeri unë si kur t'isha kom në lunë e dhej. E kam për qëllim ai njeri unë si kur t'isha kom në kosh. Përshka që t'u majka dhe e blos pas të kusuritir me njësë në zjarë mo, ah t'isha kom në lunë e dhej. Alo, për në që orë, jari të një të porohë për e të fjohë. Ndërsa, thot pejgamberis në zëmë, thot ma mirë thot, jetë mi qitasht të hopët, para se me u dita gjykimit që, kere i kini mu, kini mu kusurit, edhe s'ka më mëj po kusurit dhe mja ty hopin njëna tjetit, ose njëri tjetit, qëft edhe kofsha kofshës, që i ka bon pa dhe që edhe ka thejnë këtë njën, ka mja ty hopin, edhe këtë si presje, këto ma vazhdo në shola në gjumon e ashtë, për shakës dhe këna bon me mi mojt të patë ma shkuta dhëpër, edhe së Allahum azze dhe vejet, në ban për aty në që të din, që a flokën e partikurin, e kuptujnë, edhe së Allahum azze dhe vejet, të mejtë atë në të në mbëllën, e lësë Allahum azze vëgjet, në gjenit, të lërë të atë në bashkën, e lësë Allahum azze vëgjet që muslimanë në këtë në këtë që janë Allah të ndihmën, dhe kullu kohë bihe dhe stakfiru Allah e lëmë, dhe stakfiru inë në kullu kohë të rrëkhmi. Jam'ijatul Qur'an, jam'ijatul Qur'an.